Ardhja e stinë së verës rrit numrin e pushuesit të cilët frekuentojnë plazhin ton, por temperaturat e larta dhe virozat e shumta që shfaqen gjatë kësaj periude, rrisin si pasoj dhe numrin e qytetarve të cilët kanë probleme shëndetësore dhe kanë nevojë për ndihmë mjekësore. Ajo që ka një ngarkesë të madhe është qendra shëndetësore në lagjen 13 në plazh, e cila për të përballuar këtë fluks gjatë stinës së verës, ka shtuar dy ambiente të reja, të cilat do ta kryejnë funksionin e tyre 24 orë në shërbim të pacientëve. Si çdo vit edhe këtë vit, Ministria e Shëndetësisë ka marrë një sër masash për të rritur, për të ofruar shërbim cilësor në zona turistike. Ka çelur dy pika shëndetësore, shtesë, një e cila ndodhet tek shkëmbi Kavajës dhe tjetra pranë qendrës shëndetësore nr. 6 në lagjen 13, plazh. Ka shtuar personel shtesë, 4 mjekë dhe 4 infermierë. Ka çelur një tender me Barna për të përballuar këtë sezon dhe këtë shërbim shëndetësor. Ka ofruar një autobulancë e cila do të jetë non-stop 24 orë, ashtu siç do të jetë dhe shërbimi shëndetësor 24 orë. Ata që preken më tepër nga virozat e stinës së verës janë mosha e tretë dhe fëmijët, të cilët me rritjen e temperaturave duhet të tregojnë kujdes, sidomos gjatë orëve të para të ditës.